Faleminderit kryetar, të dashur qytetar, të nderuar prokuror dhe gjyqtar në shërbim të Republikës. Viti i ardhshëm shënon një moment të rëndësishëm në historinë e shtetit shqiptar. Plot 10 vite nga miratimi i reformës në drejtësi, një nismë kombëtare e cila e dha jetë institucioneve të reja të drejtësisë. Përveç se një nevojë ulëritëse kombëtare dhe për më shumë drejtësi, reforma me gjithë kundërshtit, përpjekjet për ta bllokuar dhe efektet e pritshme ka padyshim një rol të veçantë në të ardhmen e afërt të një vendi dhe populli evropian, i cili sot më shumë se kurrë sheh se Shqipëria si gjithë Europa nuk është më një thirrje utopike pas kolapsit të një regjimi shtypës dhe dëshpërimit që pasoi nga një tranzicion në respektim të parimit demokratik, të ndarjes dhe kontrollit pushteteve. Me qëllimin një dhe të vetëm për të kontribuar për më shumë drejtësi dhe një sistem të fortë dhe të qëndrueshëm, në përvjetorin e 10 të zbatimit të reformës në drejtësi, koha dhe pozicioni më diktojnë nevojën e një reflektimi të gjerë, gjithëpërfshirës dhe objektiv. Ta përfundoj fjalën. Patjetër. Dhe për ta përmbyllur zoti kryetar, doja thoja, të nderuar deputet, ishte Partia Socialiste ajo që ideoi dhe mbështeti vënien e jetë të reformës në drejtësi. Qytetarët e dinë shumë mirë se kush e kundërshtoi me çdo mjet dhe mënyrë. Është Partia Socialiste dhe kjo qeveri që është e vendosur të mbështesë me çdo kusht konsolidimin e saj. Shqiptarët e dinë shumë mirë se kush kërkon asgjësimin e spakut. Çdo ditë ne punojmë për forcimin e standardeve dhe institucioneve të drejtësisë, sipas praktikave më të mira evropiane, duke përfshirë rishikimin e kodit penal dhe rishikimin e kodit të procedurës penale. Shqiptarët e shohin çdo javë se si të hënave shënjëstrohen me emër dhe mbiemër prokurorët e SPAK dhe ngryset java me euforinë e mirë kur subjektët e hetimit janë kundërshtarët politikë. Ne flasim për standarde, ju flisni për kallëzime dhe të pandehur, edhe pse ata e keni në ballin tuaj. Ju mund të sillni sikur parime themelore kushtetuese nuk ekzistojnë, por ju e dini mjaft mirë për 4 legjislatura tashmë se rotacioni politik vendoset me verdiktin popullor në kutitë e votimit dhe jo me vendime gjykatash. Shumë faleminderit. Fjalën ka kërkuar zonja Josefina